nuk po ia konteston fitoren në zgjedhjet e 7 qershorit. E bindja jonë është që ajo do të jetë fitorja e fundit e tyre dhe nuk do të përsëritet më. Sot, sikurse edhe dje, do të ishte shumë ma mirë që na sot të flasim e të kërkojmë llogarinë për ato që do duhej të jetë e që është funksionimi i demokracisë e funksionimi i institucioneve. Është totalisht e paimagjinueshme qysh një njeri që udhëheq shtetin që gati 7 vjet, e ndër to i udhëheq institucionet e sigurisë, nuk don as me kuptu që vakumi institucional është baza e rrezikimit të sigurisë kombëtare. Pse po ikin këta njerëz? Pse e kanë qëllimin e bllokimit të institucioneve përkatësisht shtetit? Që ne, askush nuk po ia konteston fitoren në zgjedhjet e 7 qershorit. E bindja jonë është që ajo do të jetë fitorja e fundit e tyre dhe nuk do të përsëritet më. Së dyti, askush s'po ia konteston që kanë drejta zgjedhin kryetarin e kuvendit. Askush nuk po ia konteston që kanë drejt ta bojnë qeverinë. Është vetëm një njeri që po konteston këto. Është vetë zoti Kurti. Pra ata po kontestojnë realisht rezultatin e zgjedhjeve dhe nuk kanë vullnet me zbatu rezultatin e zgjedhjeve që qytetarët, populli i Kosovës i ka dhonë besim, e për cilën po e përsëris që ai besim është i fundit dhe jam i bindun e jemi të bindun që situata ka ndryshu. Ajo që e besoj e kemi shqetësim gjithë, është fakti se Kosova dhe ky kuvend do të duhej të jetë funksional për t'i trajtu temat veç e veç, edhe për atë kërcënimin në rrjedhën e Ibrit, sepse s'ka kush e trajton, edhe për çmimet e larta që i kemi çdo ditë e po rriten vazhdimësi. E këta, krejt çka po bojnë, është me ikë prej këtij kuvendit, me ikë prej themelimit të institucioneve. Kjo situatë jo veç që nuk është normale, po është duke u fut në vakum shtetëror, vakum institucional. Këto nuk do ta lejojmë. E kemi për obligim kombëtar e qytetar. Mos ta lejojmë Kosovën të futet në vakum. Dhe për këto normalisht që ka përgjegjës, ka emër e mbiemër, dhe për këtë ne jemi këtu që ta ekspozojmë e të veprojmë që kjo mos zhvillohet edhe ma tutje. A janë qëllimet ogurzeza, do ta shohim çdo ditë e ma tutje, sepse vakumi institucional është thelbi që e rrezikon shtetin e Kosovës. E ftojmë Vetëvendosjen që ta zbatoj rezultatin e zgjedhjeve dhe kjo do të jetë sigurt hera fundit që ata do ta kenë këtë besim qytetar.